Por si veprohet në Europë, sa i përket testeve të shpejta, do t'lidhem me tani me mjekën shqiptare në Gjermani, Castella Miccio. Mirëmëngjes. Si veprohet me testet e shpejta në Gjermani? Testet e shpejta aktualisht përdoren, por nuk janë për përdorim të përgjithshëm, janë kryesisht për përdorim spitalor, që do të thotë ne përdorim kur është në nevojat e spitalit, për shembull kur një pacient ka nevojë për një ndërhyrje invazive, le të themi, duke filluar nga një gastroskopi deri tek një operacion dhe nuk është i dyshuar për COVID, atëherë ne përdorim këto teste të shpejta për të nxjerrë rezultatin brenda diku te gjysmëore, 30 minuta. Nuk përdoret në masë në popullsi, përdoret kryesisht për përdorim spitalar. Sa të sigurta janë këto teste? Pikërisht nuk janë aq të sigurta se sa testi normal, dhe për këtë arsye që një test urgjent që përdoret, siç e thash, pacienta që nuk janë të dyshuar për COVID, por që duhet të kryen një ekzaminim të caktuar dhe për të shmangur rreziku infektimi, se ka dhe persona që mund të jenë të infektuar pa pasur simptoma, bëjnë këto lloj testesh. Prej sa kohë është përdoren këto testet në Gjermani? Konkretisht në spitalin tonë për shumë përdoren rreth 3 javë, rreth një muaj. Si paraqitet situata sa i përket COVID-19? Situata vazhdon të jetë alarmante, do të thonë kemi çdo rritje të numrit të rasteve të reja, që te i kalohet, sot për shumë kishëm bëjë 20.000 raste të reja. Vazhdon të jemi akoma në shifra alarmante. Sa i përket vdekshmërisë, si paraqitet kjo krahasuar me valën e parë të pandemisë? Edhe vdekshmëria është rritur, duke qenë se është rritur numri i infektuarve, kemi dhe numër total vdekjesh më të madh. Ndoshta jo në përqindje, por se numri total është më i madh sepse numri i infektuarve është shumë më i madh. Kanë filluar apo është ende shpejt të japin rezultat masat e reja kufizuese? Si që ta është akoma shpejt, nuk për momentin nuk kanë dhënë akoma rezultatin, dhe më të njemi akoma në shifra, duke u ngritur në një kontrolën e të një. Mirë, zënja Miccio, falim. Ja, ju falenderoj shumë që ishit me ne, ditë të mbarë.